Ambicia më e madhe ime? Ja, shumë pyetje klishe, po në fakt Të bëhem është. kryeministra e Shqipërisë. Mendoj që ky Mendoj se realisht vetëm ka nevojë për një njeri të mirë. Po politika nuk ka nevojë për njeri të mirë, njeri kompetent ka nevojë. Po kompetent jam, unë, po ti Jo, je i kompetente mirë se për çfarë? nuk është se ata që janë nuk janë kompetent, kompetent janë ata. Po? Janë ligj. A i bën politika shqiptare të ligj? Jo. Apo janë të ligj prandaj janë fut politikë shqiptare? Rrethanat e nxjerrin atë që ti ke. Po si do dalësh ti nga ky rreth vicioz i të qenit gjithë këqinj politik? Unë kam dalë nga rrethi vicioz. Nga rrethi vicioz i të qenit e suksesshme brenda politikës, jo të qenit thjesht. Tani Ka kjo- njerëz të mirë, po që kjo nuk do kanë një sukses. strategji. Po Unë ti e je re jam. stratege. Po punoj. E ke seriozisht që ambicia jote është thjesht? Absolutisht. Ja, Kur do këtë se futesh te kisha thënë PS-ja? asnjëherë. Që të bëhem kryeministri duhet të hyj te PS-ja. Nëse vazhdon PD-ja kështu, Po o do bëhesh ti lider e Partisë Demokratike dhe do ndryshosh gjithçka aty brenda, që të bëhet ashtu siç ti ke planin strategjik të bëhet, ose ti duhet të shkosh në një parti që mund të bëhesh. Të ka ardhur një Edhe kjo propozim mund për shembull nga e majta, Real Barcelona të bësh si Figo në 2001-shin, ti ikësh nga Real. Më kanë ardhur propozime. Të kanë ardhur propozime edhe nga e majta. Po. Edhe më përpara. Unë nati. Betohem. Gjithmonë. Po pse si ke? Po se unë besoja te ajo gjë aty ku Për një isha dhe sekond. mendoja miq, që e pat, besoj. Besoja. Po, nuk besoj më. Nuk beson më. Lajm, shkruaj ekskluziv tjetër. Kushte Orin e jo. bie e pranon që ka bërë seks me Se kështu janë titujt. Unicorn. Me një unicorn. Kështu janë titujt. Pra, shënoje si titull, Orin e bie e pranon që i kanë ardhur ftesa nga PS-ja dhe kur nuk i dihet jetës. Pa tjetër. Unë do të votoj edhe nëse shkon te PS-ja. Ore, unë doja ekzekutivin. Unë prandaj s'votova në fakt se ishte te PD-ja. Unë votova për Lulin, ta dish. Oh. Po Luli i them Beri këtij Ramës. Lule. Ah, Ose jo. Lule je lule të thonë lule.